Ja, ku lidhemi në transmetim të drejt për drejt me qytetin e Vlorës. Ndërkohë që përgatiteshim të dalë shumë teleshikues, duhet të ndaj këtë me ju se janë elemente shumë interesante të botës televizionit. Me zi u stabilizua ekrani, kështu që ne nga studio pam shpine agallinjve fillim fund edhe zonjën Agalliu me pijame, duhet thënë, të cilat ishin me lule dhe jashtëzakonisht të bukura. Kështu që lidhemi me afrimin Agalliu tani, ja ku është në transmetim të drejtë për drejtë. Afrim, është shumë kënaqësi që po të shoh. Më në fund, mbasi u rrotullove, nuk di, po tani e ja, kjo buzëqeshje është $1 milion. Faleminderit shumë, mi mbroma i dashur Adi. Kënaqësia është e imja, posaçërisht, sepse unë sot kam qenë shumë i predispozuar për të qenë korrekt në lidhje në Skype, sepse unë në Skype kam folur më parë, por nuk e di se që janë bërë një 10 adresa Afrim Agalliu, dhe kështu që para ca ditësh me Report TV isha një intervistë edhe më thanë që ore nuk të gjejnë dot në Skype. Po folëm pasaj në WhatsApp, folëm në Viber, nuk ka rëndësi kjo, por unë kam qenë shumë i predispozuar sot për të qenë korrekt me ju. Bajta ndrova edhe adresën në Skype dhe bëra çdo gjë okay. Tani shikoj një më dilte kamera, një më dilte audio, një më dilte kujtun. Mirë, po më në fund ja ku jemi. Edhe e gjithë kënaqësia është e imja, është e imja. Domethënë ti nuk e ke idenë se sa i rëndësishëm ka qenë dhe është qasja juaj artistike, formimi, kreativiteti, niveli lart i sensit humorit. Por un kam disa pyetje që s'ti kam bërë ty më përpara, kështu që po përfitoj nga rasti dhe dua të të pyes. Shiko, sot bëhet humor gjithandej. Jam kureshtar të pyes, çfarë mendojnë të rinjt për humorin tuaj të dikurshëm? Çfarë thon ata? Fakti që të rinjt nuk kanë më atë interes që kanë patur të parët, rinjt e parë, domethënë. Për ne, do të thotë që nuk jemi aq në vëmendjen e tyre. Kjo që arsyeja pse unë nuk e di ta shpjegoj ose e di, por nuk më vjen mirë ta them, kjo që të rinjt kanë preferencat e tyre dhe natyrisht është normale për mendimin tim, sepse edhe kohët ndryshojnë. Koha në cilën ne kemi bërë humor ka qenë kohë tjetër, të rinjt kanë qenë me mentalitet, mendim tjetër, sot ka evoluar koha, kanë ardhur të rinjt të cilët kanë mendimet e tyre që unë ndoshta nuk i perceptoj dot sepse s'kam moshën e tyre. Shiko, Afrim, dua të qëndroj pak këtu sepse përpara 30 vjetëve kur unë kam punuar në radio, kam bërë një intervistë një regjisori shumë të famshëm të Shqipërisë, të gjithë kohërave. Dhe duke parë, me sa duket një lloj çaprazlëku hajvan që unë kisha në moshën 25 vjeçare, ai tha që ti kujton se diç di, po vlera jote qëndron në faktin që audienca të cilës ti i drejtohesh janë po aq të kulturuar, të lexuar, të ndjeshëm, janë rritur me rajin, si më thënë, ata din, kështu që prandaj kënaqeshti. Mbas 30 vjetësh tha ai, ti do flasësh po s'do të të marri vesh njerëj. Tashi mos ndoshta kjo vlen ke ju, këta njerëz sot mos ndoshta nuk ja kuptojnë dot ato finesat. Shiko. Ata i kuptojnë shumë mirë, por un kam mendimin që ky brez është edukuar me një lloj humori i cili nuk na përshtatet ne brezit tonë. Ne jemi të brumosur, jemi të formuar me humorin e shëndetshëm, i cili ka mesazh. Përgjithsisht materialet tona, historikisht në të gjitha korat, qoftë atëherë, para 30 apo edhe 50 vjetësh, se unë e Agroni kemi kaluar edhe 50 vjet në skenë, materialet tona që ne kemi transmetuar në përmjet televizioneve, kanë qenë materiale me mesaj. Dhe vazhdojmë të mbeten akoma materiale cilë transmetojnë mesaj të kë shikusi. Në të kundërt, ne nuk mund të bëjmë humor për humor. Okay. Humor me banalitet. Okay. Absolutisht. Shiko, ju keni trajtuar vetën atë kohë si 4 musketerët, ju keni bërë edhe një pjesë për musketerët, dhe në fakt ne të gjithë këshu ju kemi parë, bashkë me Agronin, Muhametin dhe Manen.
Mirë po, në qofë se do më kështë pyetur mua sot që të lidhja aty me një tjetër katërshe, unë të temë që ju jeni pak Beatles, jeni pak Rolling Stones. Mirë po, ajo që të bëmë përshtypje në këto grupe është që kanë patur një miqësi të jashtëzakonshme, por edhe kanë pasur çarje të forta, egosh e kështu me radhë. Tani, koha ka kaluar, ti ca gjëra dhe mund të na i tregosh neve. Ka patur momente caktuara kur në këtë katërshe ka patur një përballje egosh dhe në një periudhë për shkakun që ju nuk keni shkuar mirë me njëri tjetrin ose jeni zën, nuk e keni treguar në skenë natyrisht, po ka patur një çik nush si lëk. Për hir të së vërtetës, është ashtu siç thua ti, jo çdo gjë ka vajtur vaj natyrisht. Dhe unë them se nuk kemi arritur në ekstreme, por që kemi pasur përplasje, natyrisht që kemi pasur. Ajo që është kryesorja, përplasja kryesore e jona ka qenë raja e mendimeve dhe konkludimi për të arritur në përfundimin e një materiali. Dhe kjo ka të bëjë thjesht me kërkesat profesionale që kemi patur. Dhe këto kërkesa kanë qenë kaq të rrepta ndaj njëri tjetrit sa që arrinim domethënë në ekstremen kuptimin e mirë fjalës se nuk zieshim me grushta. Këto janë të punës, janë ato të krijimtaris, kur ne uleshim dhe në për studio. Dhe po të ishe prezent dhe të dëgjoje për shumë, kur fillonte momenti i krijimtaris ton, kur unë veja, kisha një ide dhe e shpalosja, kur më idheshin shokët dhe më thoshin, njëri thoshe më pëlqen, ti e thoshe s'më pëlqen. E problemi ishte ky pasaja, që ne kishim një marrëveshje midis njëri tjetrit, arritur në një marrëveshje që nëse jemi katër veta, nëse tre janë dakord dhe një është kontra, atëherë do të jemi me shumicën. Okej. Okay. Dhe kështu që do të kam kemi konkluduar, por më fal për të qenë edhe i sigurt fare, vazhdojmë te kur ne kur hynte interesi pasaj. Sepse në atë kohë nuk kemi patur shpërblime. Absolutisht bëj fjalë për shpërblim, të gjithë punonim kush më shumë, kush më pak. Ti referohesh mbas viteve 90. Tani do i referohem mbas viteve 90. Do të thotë kapitalizmi nuk u sollë shumë mirë me juve. E shiko, ajo periudhë, siç e thash, ishte që nuk ishte dallime, ishin të gjithë njësoj, kush dikush bënte edhe ishte krijues, sepse jo të gjithë katër ne ishim krijues, domethënë. Edhe atëre dikush krijonte, dikush kontribuonte kontribut tjetë, këndonte më mira, ku diun se them, gjëra të tilla, po këto nuk vjeshin re fare absolutisht. Tani po flasim mbas 90-s. Mbas 90-s erdhi kapitalizmi. Pra kur u fut kapitalizmi, atëre filloi interesi. Filloi interesi. Pra duhet të bëheshin diferencime. Si? Unë për shembull në këto 20 vjetët e fundit kam bërë edhe regjin, edhe kam shkruar dhe materiale. Si unë shkruante edhe meti, pavarësisht që ishte natyrë pak i tërhequr në kuptimin që i neglizhonte gjërat. Ka qenë njëri shumë i talentuar, pritër së vërtetës, i ndrit shpirti atje ku është, jo vetëm aktor i mrekullueshëm, po edhe një krijues. Ishte ide, krijonte gjëra të bukura. Pasaja edhe Agroni, mania ka qenë natyrë tjetër, nuk ka qenë ai mane interesant me portretin e tij me atë. Tani, këtu tani duhet fillonte diferencimi. Dhe ai që duhet të ndihesh dhe të kishte një lloj, domethënë, pakënaqësie, i pari duhet isha unë, sepse unë merja për si për të bëja dhe regjit e shfaqeve. Dhe do kam bërë mbi 25 regjit shfaqe. Nuk kam marrë asnjë lek për arsye sepse kam qenë i punësuar dhe këta e qonin atëre këtë konflikt interesi se me rrogën. Unë shkroja, me të shkronte, Agroni. Më falë, që ndrojmë pak këtu tek konflikti interesit. Në një nga intervistat që ti ke dhënë, dua ta kaloj këtë moment, në një nga intervistat që ti ke dhënë, ke folur për shumë njerëz që kanë ndikuar në kreativitetin tuaj. Fjala vjen Ferra, nuk e di, Lad Balla kanë përshtypjen. Shiko, më fol pak për Leka Krutën, sepse ne nga Tirana, ne e donim shumë atë natyrën e çuditshme të rrëmbyer në të folur, domethënë me atë vlonjaçen
e thellë të Lega Krutës. Po si ishin këta njerëz në këto procese interesante të atyre viteve? Shiko, unë do mbaroj një qik, do konkludoj atë të parën. Por ne jemi televizion lajmi dhe ne kemi ritëm tjetër, zoti regjizor, kështu që i japim pak ritmo. Okej, do ketë. Atëre, do të kalojmë te Lega pa tjetër. Lega ka qenë në një farë mënyrë, ne nuk i thoshim, nuk i flisim në emër, po i flisim Bab Lega. Pra, ajo parashtesa Bab kishte një kuptim shumë të madh, domethënës. Sepse Lega, përveç se ishte një artist i madh, është nga aktorët, bile këtu nuk dua vetëm të veçoj Legën, por do të flas dy fjalë për Miqërem Ferën, regjizori jon i parë, i cili ka një merit të jashtëzakonshme, por nuk arriti të marrë dot emrin e Lega Krutës, sepse Lega ishte aktor i mrekullueshëm, i jashtëzakonshëm, kurse Miqëremi, përveç se aktor, ishte regjizor dhe ka një merit të jashtëzakonshme në krijimin e asaj trupe. Në gati 40 vjet, që nga viti 57 regjizor deri në 90-ën që doli në pension. Kurse Lega ishte një artist i jashtëzakonshëm, por mbi të gjitha ishte një njeri i mrekullueshëm. Dhe ajo që më kujtove pak më parë, ai temperamenti i Lekës. Unë tani e kujtoj shpesh, sepse edhe ne po vinë në kohën e Lekës, dhe unë i thosha Lekës në vitet 70, se shikoja që ishte me shumë temperament, në çdo shfaqje timin unë e merja, e aktivizoja edhe në pension, dhe ai vinte. Mi po, e ndjeja që filluara lodhja e moshës, edhe unë, ai dinte italisht shumë bukur, dhe fillon të më ankohesh mua në qipës, shu për këtë moshën, për jo më dhëmë këtu ju ati, a, i thosha unë me shaka, Lega, e sempre Giovanotto, i thosha unë, a i ma këthente, ma ke Giovanotto, sono culorotto. Kam përshtypjen që ju keni patur momente të shkëlqyera të asaj që sot kthehet pak për hirtë të vërtetës, edhe për shkak të globalizmit e të tendencave në gjithë botën, kjo fama e cila është e shpejt për ca, është e pamerituar për ca, po ju keni merituar dhe në vitet 70-80 sidomos, por edhe në 90-ën edhe këtej, keni qenë jashtëzakonisht të simpatizuar. Shiko, kam një kureshtje që të bëhem gati dhe unë, po kjo pjesa e fundit e famës, si me thënë, kjo segment i fundit i famës, si e përballoni ju, Afrim, bashkë me Agronin? Ate, unë dhe Agroni, moshën e pensionit, kemi mbushur që para 7 vjetës, por deri tani kemi qenë aktiv në teatr, për faktin sepse na kanë bajtu dhe me rogë, edhe me rogë. Na kanë thënë, ju nuk do dilni pension, dhe jemi aty të pranishëm. Kështu që kjo fama në fundi, mua më duket sikur, për mua së bëmë bështype fare, mua më duket sikur jam akoma aktiv, jam i afër, unë dhe Agroni, natyrisht se unë dhe Agroni jemi, se manja në fakt nuk letë vajti 15 vjetë, ka problemi me të folim, me gjitha të manja prapë është aktiv, sepse unë e marë në shfaqjet e mija me pantomima, kështu që aji është prezent me neve, por nuk flet dot i vafri për arsye të shëndetësore. Kështu që nuk e ndjen fare këtë, mua më duket sikur jam në marrëdhënie pune dhe jam në rregull. Bile tani kemi dalë pension në Agroni, të morën dhe pension e veçantë, edhe kështu që jemi aty. Më lërtë të marrë një mendim në raport me platformat. Dikur ishin shfaqet, natyrisht ju vinit në televizionin shtetror të asaj kohe, punonit me regjizorët që punonin në redaksin e spektakleve të asaj kohe, me siguri që keni pasur të bëni me Grabockën, keni pasur të bëni me Blanshana imbase, më vondut keni pasur të bëni me Palin, me siguri në telebingot e në aktivitetet e rëndësishme që Palikuke ka zhvilluar më vonë. Po me njerëzit e televizionit, si e keni patur ju raportin, kur vinit nga Vlora, nga shfaqet, si ishte kjo raporti me Tiranën, me të vëshën, me këta regjizorët e famshëm, edhe pak të përkëdhelur të kryeqytetit? Më ke sjell në kujtesa ato momentet të jashtë zakonshme, ku ne me zi prisim të vinte viti i ri, dhe të bënim ato koncertet e fundit të fund vitit, me i fjallë. Ose në për koncertet që kemi bërë
në festivalet e këngës radio televizion me Grabockën, apo me Pali Kuken në këto festivalet e pranverës. Gjitha, ne kemi qenë, përgjithsisht ne kemi qenë të preferorit e të vëshës për faktin që arti jonë ishte arti cili futesh edhe të festivali pranverës, edhe të festivali i këngës radio televizion, ku u thynë dhe kornizat e atërsh me ato materialet muzikore të parodit tona. Kështu që me shumë me një nostalgji të jashtëzakonshme kujtoj ato vite ku ke bile kujtoj edhe vitin 87 apo 88 ku ti Dashur Radi bashkë me Ketin keni qenë moderatorët e shfaqjes fëmijëve ku dhe ne kemi qenë protagonistët bashkë, keni ardhur, keni filmuar parodit tona këtu në për lungomare në të bregun e detit atërshëm. Po, edhe mund të quhet edhe sot bregu i detit, se nuk është në një ngjarje të mërshme. Po, se nuk o mare tani, përnda. Shiko. I kujtoj të një shumë malë ato kohë dhe kemi bërë gjëra shumë të bukra dhe në një farë mënyre ne nuk absolutisht nuk mund të harrojmë ato bashkëpunime me televizion shqiptar. Na vjen keq tani që nuk është më ai televizion që ka qenë, nuk kam atë interes. Dhe ne, naturisht, tani shikohet edhe qik interesi jonë, ku naftojnë këto televizionet private, shkojmë andeja më shumë, sepse themi do marim 2 lek më shumë, po ne se këshu është bërë që punë tani. Po mirë, kjo është kapitalizmi dhe njeriu kur bën një gjë mirë është që ta bëjmë pages, me para, bilet të mirë mundësisht. Kështu që më duket legjitime qasja juaj. Shiko, dy pyetjet e mia të fundit kanë të bëjnë me një qasje vlerësuse, ose që vlerësuse, në një kuptim. Sot ka platformat më dha, sot nuk ka një TVSH, ka shumë televizione private, të cilat kanë për shumë, kemi Portokalin, në Top Channel kemi Alpazarin në Vizion, kemi Klanifornia në Klan, e programet të tjera. Do kishit dashur të kishit një platform vetëm tuajën, do kishit mundur të ambanit, do kishit mundur të abënit? Jo me atë ngarkes që kanë të përjashme, absolutisht. Tepse, të thash, ne materialet që shkruajmë dhe që transmitohen, janë materialet cilët ne gjithmonë bëjmë kujtes që të transmitoj mesaje. Që që dhe ato formatet televizive që janë, që më zurengoj pak më parë, ndoshta pikërisht për këta arsye që po them që janë të përjashme, detyrimisht ata kalojnë qik edhe në banalitete, edhe në materialet të dopta, jo materialet të mamë. Ata janë artistat mrekullueshëm për mua, unë absolutisht i respektoj, sepse të bësh shfaqje javë për javë është një strapatim, është një mundim i jashtëzakonshëm, është një sforcë shumë e madhe. Që që detyrimisht edhe niveli i tyre pasaja, i këtyre materialeve, bie, nuk është më në nivelin që duhet të jetë. Kjo është dhe arsyeja. Kështu që unë them ne naturisht do të ishe shumë bukur të ishim në një format tillë, po jo një gjdo javë. Do më thënë, një herë në muaj, po naturisht do dhe kryus, do... Pra bëhet fjalë për kërkesa shumë të veçanta të fuqisë kreative, grupe punet, më dha, naturisht sponsorat fuqishëm, pastaj shikushmëria është një çështje tjetër. Shiko, Afrim, zakonisht bëhet diskutim në vëndet të ndryshme, një loj meren mendime nga specialistët, nga bashkëprofesionistët për të klasifikuar, për të kuotuar njerës të profesionit në nivellet saktuara. Për para pak ditësh, ka vdekur, praktikisht ka patur televizion italian një humje me Maurizio Costanzon, kolegët i kanë bërë ati në të gjithë televizionet, programe i kanë dedikuar duke e lartësuar shumë fort figurën e ti. Në qëpse e lexojmë Shqiprinë të madhe dhe të plotë, si pas mendimit tëndë sot, kush është humoristi më i madh i të gjithë kohërave për ty? Për mua më i madh i të gjithë kohërave është Skënder Sallaku. Pa diskutim. Koqo Devolja. Pa diskutim. Tani në qofse më pyet për këta të rinjë, pasaj nuk mund të them që është më i madh i të rinjë të këtyre formateve që thash pak më lartë, ka element shumë të mirë,
shumë, shumë të mirë, për cilët kanë vlera dhe naturisht që nuk duhen mohuar vlerat e tyre, po për nga këta të brezit të atërshëm, naturisht aktor si Snesa Laku, apo Koso Devolja, jo vetëm aktor, po ishte një regjizor, ishte moderator, ishte kishte gjitha, ishte i kompletuar, ishte. Nuk distohet fare. Shiko, më lejo të them që më ka marrë malli që ty shoh prapë dhe kam një përshtypje që në qoftë se nuk ekziston mundësia do të duhet të sajohet. Kështu që afrim, me gjithë zemër të falenderoj që ishe sot me mua dhe të uroj gjithë të mira dhe shumë sukses në vazhdim. Të falenderoj shumë dhe fundit fare për ta mbyllur. Unë dhe Agroni kemi një ide në cilën do të realizojmë një recital tonin, që kemi patur ëndër, ku do të jemi në skenë vetëm unë dhe ai, dhe në atë recital do të moderojmë, do të aktrojmë, do të bëjmë pantomimën, do këndojmë parodin, do këndojmë edhe këngën. Dhe kështu që do të patjetër do të kujtohemi dhe do të marrim, do të jesh i ftuar. Do jetë e parë punës, ky është një lajm i jashtëzakonshëm, që jo për ju që na bëhet qefi jashtëzakonisht shumë, po çtakoj të botës së këngës, i them kur do bëni recital të madh në sallat më dhe, po ju e keni dhe qytetin të dashur, edhe natyrisht qytetet e tjera ju duan, Tirana gjithashtu. Nëse do vi momenti i recitalit, do jetë një ngjarje shumë e veçantë artistike për këtë vend. Kështu që t'uroj shumë sukses, jam i bindur që do jem aty në rresht të tretë ose të katërt, edhe do t'ju admiroj si gjithmonë me shumë respekt dhe dashamirësi profesionale. Falenderoj shumë dhe kam një respekt, zonjë respekt shumë të madh për ty personalisht si moderator, si gazetar dhe miru takosh. Faleminderit juve, faleminderit shumë, faleminderit Afrim, dashur teleshikues, sa po bëm një bisedë me Skype nga shtëpia e tij në Vlorë me Afrim Agalliun, pjestari i katërt, bashkë me Agronin, Muhametin dhe Manen, të ndoshta grupit më të mirë të parodis në këtë vënd. Ka të drejt Afrimi, parodia në përgjithësi, po dhe humori i thellë, i bukur, nuk është sport për të gjithë, edhe pse duket në pamjet parë si kur ata e bëjnë pas forcim, zaten kështu ndodhë me talentet, ata e bëjnë profesionin, të tjerëve ju duket krejtë natyrshme, ingranazhet vajosura dhe sukses i kollajshëm dhe i lehtë. Në fakt, nivel i lartë profesional, dashuria për profesionin, qetësia njerëzore, edhe mirësia e shpirtit, mendoj, luan rol, i bën gjërat relativisht të thjeshta në dukje nga të tjerët. Ne kemi mbërritur në fund, po mendoja, në qoftë se do këshim qënë sot në një bisedë të natyrshme, bisedat e mija jashtë kamerës nuk ndryshojnë fare nga bisedat të kamera. Në qoftë se së bashku do këshim qënë sot për një gotë pije në një nga baret o pubet e pakta që më pëlqejnë në Tiranë, njëri për tyre për shëmbull gjendet të mes të Tiranës, ka lidhje me Hemingwayn shumë interesant, do të kësha sugjeruar të provonit rumin atje, dhe këtë e bëj jo për reklam, po sepse e mendoja shu, dhe në këtë kohë e mosh, mund t'ja lejoj vetës t'jap një mendim në ekran, pra në qofë se të kështë qënë bashkë dhe mund të t'ju thoja të shihni diçka që mund t'ju jep të një dimension tjetër të qasjes kulturore, të analizës artistike të shijeve, shikoni në YouTube, ndoshta rasti i parë kur dy këngëtare të jashtëzakonshme italiane, Milva dhe Mina, t'ashtu quajturat Pantera di Goro dhe Tigre di Cremona, kanë kënduar një version me një kor zezakësh në një nga programet e para të Rajit. Në Mosgaboj, janë dy këngë të bashkuara bashkë, vetëm në tortur mund të mdali tani titulli, por këtë këngët janë amerikane shumë të sukseshme të asaj kohe, mjafton të kërkoni Mina e Milva insieme dhe do të shikni diçka që mund mbetet me ju për një kohë të gjatë. Ne takohemi javës që vjen, po përgatitemi të organizojmë një intervistë të dy njerëzve të dashuruar, që vinë nga dy familje me formim interesant, me qasje politike të ndryshme, dhe këtu më kujtohet filmi Novecento,
ku njëri do të marrë pjesë në një konkurs shumë të madh të jetës vet politik, ndërsa e dashura e tij vjen nga bota e letërsisë, një dashuri interesante e dy njerëzve që e duan njëri tjetrin për tej vulgaritetit të jetës së përditshme shqiptare. Po për këtë do të flasim në javët që vijnë. Deri atëherë ju paçi një javë të mbarë.